Gjithsej 1.814.317 votues janë në listën zgjedhore për zgjedhjet presidenciale të ditës së sotme, në 3.480 vend votime. Qytetarët që duan të votojnë duhet të paraqiten në vendin e votimit me dokument të vlefshëm identifikimi, ose dokument identifikimi të skaduar nga 24 kuriku i vitit 2023 dhe më vonë. Përveç identifikimit me dokument personal, qytetarët duhet të kalojnë edhe filtrin e identifikimit të dyfisht me aparate biometrike për shenjat e gishtave. Komisioni Shtetror i Zgjedhjeve rikujtoi një ditë më parë se flet votimi i vlefshëm do të jetë vetëm ai në të cilin është rrethuar numri rendor i kandidatit për të cilin zgjedhësi është përcaktuar, dhe flet votimi të paloset përpara se të hidhet në kuti. Votimi duhet të jetë i fshehur. Në garë janë 7 kandidatë. Dy kandidatët me më shumë vota në rrethin e parë do të kalojnë në votimin e rrethit të dytë. Rrethi i dytë i zgjedhjeve presidenciale dhe zgjedhjet parlamentare do të mbahen më 8 maj. Që të zgjidhet presidenti, në votime duhet të dalin të paktën 40% e personave të regjistruar në listën zgjedhore. Ndërkohë, një ditë më parë votoi diaspora, të sëmurët, të pafuqishmit dhe të burgosurit. Votat e tyre do të bashkohen me votat e tjera varësisht vend votimit dhe do të numrohen pas mbylljes së vend votimeve sot. Zgjedhjet e dyfishta i kushtojnë vendit 17 milion euro.